Dy peshkatarë kanë dalë mëngjesin e së dielës me një varg druri për të mbledhur rjetat e peshkimit, por miti lundrues është përmbysur në një distancë prej rreth 700 metrash nga bregu. Shkaku është bërë moti i trazuar. Në vendngjarje kanë shkuar dy peshkatarë të tjerë për të ndihmuar dhe kanë arritur të nxjerrin trupin e njërit prej tyre. Bëhet fjalë për një peshkatar të moshës rreth 45 vjeç, i cili njihet si peshkatar prej kohësh, babai tre fëmijëve. Ai ka dalë gjallë në breg, por është dërguar me urgjencë në gjendje hipotermie në spital. Në njoftimi zyrtar, policia e qytetit bregdetar saktëson se më datën 1/3/2020, rreth orës 12:25, në lagjen numër 1 Durrës, dy shtetas ishin futur në det me një pedalon për peshkim, ku si pasojë dallgëve pedaloni është përmbysur. Menjëherë pas njoftimit të marr, shërbimet e policisë kufitare dhe ato të drejtorisë vendore të policisë Durrës kanë dalë në det me mjete lundruese në bashkëpunim me një prej familjarëve, është bërë mundur nxjerrja në breg e shtetasit me inicialet IB, rreth 48 vjeç, i cili ndodhet në spital në kujdesin e mjekëve. Ndërsa personi tjetër me inicialet AM, rreth 52 vjeç, dyshohet se është mbytur. Sipas policisë, një prej peshkatarëve, Ilir Bardveti, 48 vjeç, u shpëtua, ndërsa gjatë ditës së sotme ka vijuar operacioni i kërkimit për gjetjen e trupit të peshkatarit që dyshohet se është mbytur në zonën e Curilave të Durrësit. Motovedetat e rojës bregdetare dhe policisë kufitare po vazhdojnë kërkimin për shtetasin e identifikuar si Ardian Mërkuri, 52 vjeç.